juve që sonte keni pesë në shtëpi tuaja për nder të ndërimit të motmoteve. Fillimisht, ju falenderojmë që keni zgjedhur televizionin Pro 1 për të kalu këtë natë. Për gjatë kohës që do të jeni me ne, urojmë se të kënaqeni me muzikë të mirë. Ne kemi dëgjuar gjithku në dasma, mbrëmje muzikore e gjithku ku festohet me më të dashurit. Por sonte, ju sigurojmë që do të kaloni si është më së miri në tingujt live të muzikës së Labino Tahirit. Hitet më të mëdha ndër vitet e tij dhe të atyre që ne i cilësojmë si këngë të pavdekshme do të na shoqërojnë për gjatë kësaj mbrëmje. Kaq nga ne, urdhëroni dhe shijoni. Po para se ta shijojmë muzikën e madhe të Labino Tahirit, ne ftojmë fillimisht atë ta marrim në disa pyetje që mos e lejmë me kalu këtë vit pa e ditë se çka ka ndodhur me Labin gjatë komplet 2023-s. Lyr, a kemi thirr Labin? Labi apo vjen? Apo vjen Lab? Me ty kena punë si dash. Faleminderit, jam mirë se vjen. Si gjithë shoku jam. Hajde, Lab, mirë se vjen. Qa ty për ty, që do për neve? Gëzohem, oba. Fillimisht po du me të pytë, qysh je? Si drita. Si drita, si molla. Po. Lab, para se mi hiket kësaj filozofisë bisedës e temave të zakonshme që bon, kryesisht në intervistat e fund vitit, po du me të pytë kështo. Cili është mendimi jot për krejt televizionet shqip forse që sot funksionojnë në treg, e në fund për Pro 1 ishin të e marë parasysh që jemi materit që kena startu tash? Po mendoj për momentin i vetëmi televizion që ishit, që nuk po këshyrshim me fitu shumë prej klikimeve. Dhe kur nuk këshyrshim me fitu shumë prej klikimeve, krijoni emisionet jashtëzakonshme të mira, emisionet familjare dhe emisionet që shikuesi mund të gjej vetën në çdo mënyrë. Po mjen mirë, a na ke pa nëjve na e në transmitem? I kam pa disa emisionet, po juve akoma jo. Okej, mirë, me rëndësi që na sonte jena bashkë për presin vitin e ri, e për tjera që ka të bëhet, letë bëhet flaka letë i del? Flaka gjithësësit do t'i del, po është të rëndësish më mirë edhe live ne që jemi tash me intervjiz, e pi u sho aktuel tash. Apo do ku mirë, bile? Shumë mirë. Lyr? Lav, në shta, që kjo është pyetje pa klishe, po është fundi vitit dhe nuk kena qare pa e bom. Për një vetë, që është fundi vitit, ka pas bol material, që ka me ndodhe, që ka mos me ndodhe, që a e në konë pak përjetimet e tua gjatë 2023-ës? Cera të në konë do matë mira, matë këqia? Si vitë 2023-ta ka qenë maj mështirë për mua, se sa vitit 2022, me herë pas pandemisë që ishim me pushime, edhe nuk isha më në parlament dhe u fokusova shumë aty ku kanë pas dëshirë shumica e shqiptarëve, shumica e publikut. Dhe 2022 ka qenë një revolucion që shumë e pronari diskotekave dhe shumë njerëz janë befasu se ka që vrullë shumë prapë në ka pranu publiku, sepse është një farë rëziku me lujt me karierë, po si duke të da e kanë kuptu që unë kam qenë ta ma në hakikat edhe në politikë. Po, nuk zgjati shumë, besojnë ta më ndështë ta prapë, po nuk zgjati shumë edhe më kanë përru sërishë, sikur që më kanë dashtë që dy dekada. 2023-ta ka qenë më i vështirë, u ke di pse, kam pyetë edhe kolegë tjerë edhe biznese, ndoshta pak ka qenë hezitimi me shiku se që fa pëndohë tash bas liberalizimit vizave, u kam pak një farë utije e madhe, pastaj edhe me lojmet këgjë negative, edhe prej televizionet të ndryshë edhe prej portaleve në vend. Sa i përket anësime, në sezon kam qenë 10 ditë me infuzione, aja ka qenë ma e fështira se kam përritu në herë në sezon, po prapë se prapë ka shku zonë diqysh. Që tu deshta mu lidhune se faktit që e përmene që politika, shkëputja dhe rikëthimin nështëta në muzikë, me vrullin matë madhë që e ke pasë të mund shumë për gjatë karierës. Lab, e di që të pakten prej njerëzve, prej mramjeve muzikore që të kemi panë për rjetës sociale, që ato që janë ato, për një me ka pas shumë impact, për një me ka pas shumë qef me të pa njerëz. Sa u kun, tash po thëmë në thojza e tutshme, që kërë i këthimi tash muzikë 100%, mas ljargimit në një formë, a u kun i farë disbalansi, po thëmë me sasana që ke bo, që kime bo edhe që shkanë me vazhdu njerëz me të dashtë. Se ka një farë, po thëmë treke, një farë sistemi, kalimi për i diçkafin në diçka tjetër e mas një prapë rikëtimi në diçka tjetër. Si të mos që ka që kondër, sa politika dhe muzika?
thuaj se gati janë të njëjta në farë botë, edhe politika në farë botë. Edhe art është edhe ajo në ato të vetën. Mirë po, politika është diçka tjetër. Unë, në fakt, në politikë, unë e kam dëmtu vetën shumë, por kam hi për me bo për të tjerët më shumë dhe për venit, edhe muzikën e kam pas për vetë, sepse familjen e kam kretë muzikantë, edhe jam rritë me muzikë, pas taj mu ka bo profesion, kur në jetë nuk kam logaritë, se afitaja jo, e kam dashtë këndimin, kam dashtë publiku më ndje mirë, ka qenë, interesant, se nuk kam prit as vetë që unë kam unë rikëthy ka që shumë prej politike, së është shumë isa më kam thonë, dhe familje që kemi hub karrierën politikë, sepse politika të ban një njeri që sje. Dhe është shumë problem, i këni po disa video të kalume, që eskaloj që ka jërë, se dëshërëshë me qenë ai personi që jam vërtet, e njerëzit më kësë kuptojshin në politikë, për arsye se ka ligje që votohen që dikush si dënë, dhe fillojshin me sharje, jo trahtarje, kom përjetu shumë... Krizat momentit të cilat jënë menagju dhe sot jemi mirë. Po, jënë menagju, falë zotit jemë shumë mirë. Që të vëtu me të pyjtë, kështu nuk i kellë shu? E vresha parës edhe kure jërë dhe këta të regjithë që të parë asë, jabi është i njejti. Me frizur, me ftyrë, do me thonë me peshë, po thuj se i njeti dhe nuk i këllëshu ljabë. Ku e breqaj sekreti ljabë, se na marum të utrashe të udëpsu? Sekreti, qëre, mu më thëshin edhe ne imi taku disa erën e ti. Shumë ma përpara. E dhove herë, këshyre vetë ma mi se po mënu shumë, edhe kanë thonë edhe pëllët tjerë. E vërtit e kërë i mënu shumë për tjerë, disa nuk ja ka vletë, disa po, pës në rastë u mani ja ka vletë, pa dyshim. Po, jepësha vetën shumë të për me bona e zgjidhe, rastët e leukimis, i dalësha dërin fund, aty në cindra mira euro të bimë, ishte përgjësi, edhe në atë kohë, dhe më thonë, nuk kam këshyri vetën shumë. Vesh kam këshyri me kry punë për të tje. E tash, sekreti është, kër ta këshyri vetën shumë, po të këshyri këdhe zotë. E ke këthi pasyri nga vetëja që dash. E prej kretë që ty në aspekteve tjetës që i ke kalu, qëla pjesë të ka përmbush ma shumë, me cëllën pjesë të cilëson vetën të plëcumë? Pa dëshim, muzika. Muzika, po, shika, të ne i ke shkuptojnë gjanët. Kë presidenti Zelenski, i ku Ukrajinës, është aktor dhe i këni pas loj shfaq që ka dhonë për publikun dhe aktrime që i ka po e këni pa e dhe jo, pa e u bo presidenti Ukrajinës. Dhe është bo president të e emitu presidentin. Dhe ka thonë në disë në të bëmë president. Unë pa të thënë që unë të bëmë kryetar komune i Ferizajt, por asy se deja në erë në Ferizajt fillimisht me vonë kapacitetin dhe më dhe unë kam kapacitet, sepse në jetë dhynë menagjimi, jo shumë u bojt dishëm, sepse ka disa politikajnë në përbot që janë të dishëm, po shkaktojnë luftra, bojnë vrasje, shkaktojnë në dëmë ekonomi në shumë të tjera gjera. Kurse... Të si labë? Unë pa të thënë që të bëmë kryetari komunës, kur tak, do është i zotë i bona deputet parlament, nuk i kam prit fare. Dhe u pata boni një farë deputeti këtë që i kërkuar, e dini ju mirë për atë votën që i kërkojshë mu bo sevria. Mirë po, muzika është ma e mirë për vete, dhe menoj që si labë, dhjetë që muzika më kohie. Labë është labë, muzika është muzikë. Une e di që sonë të të kemi bo ma të mirën e mundshme edhe që neve kemi në knaqë pa funcështë. Nëse Lyra ka diçka tjetër me thonë, nëse kësha ngus ma shumë labë, vese kësha thonë mikrofonin, nëse kina i pytje urdhëna. Pytje nuk kam, vese kësha thonë kujti pas ke në gjatë, gjithë shysh dëshme këndu sonë të. Ka nge mirë, është aja dhe vazhdojnë me më pëlqy shumë edhe shumë edhe... është kongë pak lip, po është në zemrat e publiku, në zemrat e juaja. Zemrat tona pa tjera. E qëtu është efekti, unë të pak të nëmenoj që është efekti një këngëtarit, që definitivisht me thonë këngëtar, kur më rrinë me dëpërtu në zemrën e njerëzve, në zemrën e publikut, pa shfaqe. Pa u promovu në formë matë mirë, po veç me ngjyrën e zonit edhe me ato se qka e ka një këngëtar për një me. Ju mirë me televizion matë, edhe kini pa që shumë artisti investon shumë në klipe, në dukje, je për rëndësi shumë klikimeve, njërin ndërkëngëtarët që nuk i kushtojë rëndësi klikimeve, për arsye se kam hitët... E pavdekshme. Pavdekshme, thuaj se, plus besoj që ndo një insert kini me marrë në Instagram i kam postuara, ku sala nga 1000-2000 i këndojnë atë kongë ende, kurse klip nuk kanë atë kongë, se jënë bërë shumë e herët. Po esenca kitë dhe sajë është që ata i kushtojë rëndësi dukës, i kushtojë rëndësi
një fjalie që më bë pak viral, ndërsa nuk i kushtojnë tekstit temë, nuk ka temë sot. Vërtet. Dashuria nuk është vetëm një fjalë, dashuria të më kriju temë, me kallëzu çka ka ndodhur me ty, me partnerin, e pastaj secili sigurisht ju të bëjeni këngën, ti më bën të vuaj këtë bashkëngjan, do të gjeni veten aty. E unë i kam kushtuar rëndësi gjithmonë rëndësi tekstit, tema më çan e duhur se nuk ja vlen vetëm një refren, edhe normalisht kam pas tekstuesin Avni Çaili gjithmonë që është kujdes për tekstet e mia, sepse e ka di çka unë e du. Edhe publiku e ka dash, kështu që edhe na nuk pezgati më shumë për mjau tepru juve, po pelona labin me bo ata që din më së miri ti me bo. Sot më ju kënaqësh data 31 dhjetore, çka shkon më mirë se sa muzika. Ti lëmë llafat ana e në gjatë vitit 2024 kemi kohë sa do për me bo intervista. Lab jemi së ardhën, po shpresoj që sonde kemë kall, edhe kimë pas me dije që gjithmonë dera e pronishit është e hapur për ty. Për muzikë të mirë edhe për më naknash krejta. Pande shumë urime për misionet e juve, për televizionin shumë prestigjioz, shumë, do më thonë, me karakter evropian. Këtë po atër për zibën, për si kancën të para. Edhe ju përgëzoj, një ashtu, shvizoj rastin, gjithë qytetarëve të juroj vitin e ri, 2024, uroj që këtë vit jashtë mos na dëshpëroj, po të ne shpresë që ajo rini që ka më shkuën, që po thonë ka më shkuën me emigru në për botë, saksisht në për Evropë, për shkak liberalizimit vizave, të na kthehen me bollëk xhepat, e të investojnë në Kosovë, e të afërsojmë shtetin më shumë. Faleminderit. Ju di pas këngë. Faleminderit për ty. Faleminderit shumë. Home of Entertainment. Si një hije i gëshkove, zamërtime pse lëndove, pse më vajz ti me lëndove, oh, oh, oh. Ishe vetmja që nga shuroa, vesh me ty pa ta gjëzime, ta shto dit jam pjot piklime, oh, oh. Mos me lene këto mundime, dhe mi prap ato kujtime, oh, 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 oh. Kua i patun në këti zoti, të me këmi bëna shkon moti, oh, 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 oh. Zemër time, pse lëndove, pse më vajs, ti me lëndove, oh. Ishe vetëmja që da shurova, veç me ty pa ta zguzime, ta shto di, jam pjot piklime, oh. Mos me lëno këto mundime, këthemi pra kujtime, oh, oh. Cpa i patëm në këti zoti, që me këmi për ashkon moti, oh, oh. Ishe vetëm ti, pse më harrove, pse u ljargove. Sa rëduja që një kujtim me dhe, të kujtoj s'të harroj. Një unas në betin gjep, jeta me asgjë nuk jep. Një unas në ushkë të qep, jeta me asje nuk dhe. Edhe një her, edhe një her, unë vetë kam dhe.
rësje. Jeta po në shkon, mali nuk pëshon, te kujtoj, te haroj. Sa hep zemrë atë verë, te kujtoj për herë, nga do shkon, ty te kujtoj. Një nas, në mbetin zë, jeta merë, asgjë nuk je. Një nas, nuk shkëlqen, jeta merë, asgjë nuk merë. Edhe një herë, edhe një herë, unë vetë kam verë. Ah, mo jetë vesë, me rësia. Shetit, mos me nejt një ven, me ta blesh do që që të përqen. Paradite e pasite, nuk më zijet vendi ven. Mëse paku djetër ditën, s'po mujt pak për men. Paradite e pasite, nuk më zijet vendi ven. Mëse paku djetër ditë, s'po mui pak për me. Hey! Një ndër e kam, me t'pas nga të shpirë, kur zgjohem më nxez, ka të për me ma qirë, me dan me shetit, mos më nejt një vend, me ta mlesh do qenë që të përmëshem. Paradite e pasdite, nuk me zijet vendi vend. Pese pakur, djetër dite, s'mo mujt pak për men. Paradite e pasdite, nuk me zijet vendi vend. Pese pakur, djetër dite, po muj pak për me. Kam ditë se ti ke një të dashuru shpirt, unë gjithmon ty të kam dashuru. Prita këtë natë, vitë të të rabë, me thanë se m'ke mu në gu. Këndova këngëm, të ndëoj zemër, të kuptosh se shumë të du. Njëherë pata fatë, e me ta pulta dor, letë me të të kënga dëshmitarion. Njëherë pata fat, me ta pulta dor, letë me të të kënga dëshmitarion. Pas jetër që ty zemër së meriton,
tash me shoqet e tua ti po rrim. Unë nga një skaj, me sa shteqova, të shpreha dashurin. E i fur të bëra, ga zemra në zora, atë të cëndjeja për ty. Me sa shteqova, ty në telefon, ke mame ti zemër, shpirti po të ndon. Me sa shteqova, ty në telefonës, dhe madhe ti zëmër, shmir ti po të tonë. Asha, asha! Pro! E asha gastriotët, e! Zullë tjeni tjetër kujt, për ty zëmërë me kabrujt, vetëm një herë në këtë jetë, të deshte me të vërtet. Zullat jemi tjetër kujt, për ty zemrën e kamrujt, vetëm një herë në këtë jetë, të deshte me të vërtet. Ajde shikon! Ja shashime! Zullat jemi tjetër kujt, për ty zemrën e kam rujt, vetëm një herë në këtë jetë, të deshte me të vërtet. Zullat jemi tjetër kujt, për ty zemrën e kam rujt, vetëm një herë në këtë jetë, të deshte me të vërtet. Jasha! Shpirt më shëro, hajnë, herzuj, me njënja më sluj, duaj, se ndonë në shpirt më shëro. E, asha kamera, Më dështë të një hun ty, dhe zëna të me zbagjum, se kështu më pas ka shkru, pëse te duat shumë. Pyës vetën s'po më ndohë, na shuria po na shmel, ditena të kam dërmel, s'mun dhe pak përmel. Hajt një herzuj, me njënja më zluj, uaj, se ndohë me shpirt më shëroj. Hajt një herzuj, Njënja më zluj, uaj, se ndohë në shpirt më shëroj. Rridëm! Po të pres maj koste ka njaja, maj lule, Po të pres maj gos të shërëshia, maj lule, maj lajle, se në të maj gos
zot, bëje zot, edhe një herë ta takoj, dhe me fanjë për t'ja tim. Gjë tjetër s'kërkoj. Amderit. Për ty ndoshta është kollaj, kur më thua se s'ke faj. Sepse ke të ke altet, të kalosh një kohë të gjatë, e të ndahësh për një natë. Kjo as pak së vret, e di mirë që ke me ty, kur e di që s'jam me ty. Halla nuk ta bëj ketje, e për buzë zemrën tem. Tjetër kush po të pëllqen, tjetrin e ke gjen. Deri sa të jemi gjall, emrin mos ma thith, qëfar të zeza dhe ke ba, ti e din shumë mirë. Deri sa të jemi gjall, mos ti pafsh asy, që nuk jemi si më par, e zhvesh vaji. Ora che ga cucla Asha berat jasha Për ti ndoshta është kollaj kur më thua se s'ke faj. Sepse ket e ke atet, te kalosh një kohë të gjatë, e të ndahësh për një natë. Enis Deri sa të jemi gjallë, emri mos ma thirë, qëfar të zeza me ke bo, e ti e di shumë mirë. Deri sa të jemi gjallë, mos ti pavsh asy, që nuk jemi si më parë, e zhvesh vajit. Hajde! Gor me qëjala jote, për ty sundala, po maj mira. E kësaj bote, zemrën ta falja, ta shpëm. Gor me qëjala jote, për ty sundala, po maj mira. E kësaj bote, haj! O, përhaj vitiri, përhaj! Ani el maestro! Mi, mi, tre, go! Zemrën ta falja, ta shme mundur me qjela jote, për ty sundala, po maj mira. E kësaj bote, zemrën ta falja, ta shme mundur me qjela jote, për ty sundala, po maj mira. E kësaj bote, Shën Shqipe! Ajde diaspora! Ritme dhe një anorit! Ajde Shqiptar! Nare, nare, oj, nare, nare, jashe, nare, boj, nare, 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 boj, nare, nare, jashe, nare, boj, nare, nare, oj, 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 oj. Nëma në shmaja tribu, lare, dojup, dojup, se të du.
Prishtina. Asha Perizaj, Asha. Ajde Kosova, Preševa. Galuncim je škupi. Ajde Šivnija, mole. Faleminderit shumë. Pro One, home of entertainment. Fëmija e s'pote rënë sytë mi. Ja, në të dit, po, qaj si fëmija e s'pote rënë sytë mi. Temi a yarana pyarara shirdana tyara pyarara yarana yarana pyarara shirdana tyara pyarara yarana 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 America. E ka marë mali, ajde, o më këtë në shpije.
e ka marë mali, ajde, pa me u këty në shpije. Që të mbisu Kur shte fali ka shte bukur Mendje ma ke luj A më të ujni pjall Qka do që të je Ka dhe gjoja që të mbër Bukuri që vre Ti me dhe të muaj Ti me dhe që të pisote Votën do të atej Për hirë të bukuris do në Ti me vënë të muaj Ti me vënë që të pison të Gotën do të thej Për hirë të bukuris do në Kujti pëske gjë Kusht të falim bukurim Uaj veç një pjat Ka se mra ish më mërzim Kujti pëske gjë Kusht të falim bukurim Uaj veç një pjat Ka se mra ish më mërzim Edhe zonat malë Ty të kalakmi Vete me një shikim të ndi Dhe ma gjepë të ti A ma të ujni fjallë Qka do që të je Ka dë gjoja të zëtë mbër Bukuri që vre Ti me bëte muaj Ti me bëte që të pisote Votën do të altej Për hirë të bukuri stode Kujti paske gja Kusht të fali bukurim Duaj vesh një fjaj Ka se mra ish më mërzim Ti me bën të muaj Ti me bën që të pisote Votën do të altej Për hirë bukuris Asaj vajze Nësë zotë lëkën e vjetër Lëmë rëbëta shtë një tjetër Nësë zotë lëkën e në zëmër Shkota shtë shurë një tjetër Shafronishi Qenë ke gjerpën Helmizi Sim preme të vedashuri
Dojshën zemrën me ma marë U lërgove I s'pa fjallë Dojshën zemrën me ma marë U lërgove I s'pa fjallë Mostra zë pla, vjene vjetër Lemre më dashtuj një tjetër Mostra zë pla, këndë zemrë Shkotesh të shurë një tjetër Mostra zë pla, këndë zemrë Lëmërë vëndash, duj një tjetër. Falemderit. Pro 1, Home of Entertainment. Ne ka shpatëm për këtë pjesë, po mos harojmë se mbrëmja 31 dhjetorit sa po ka filluar. Kemi shumë e shumë materiale që ju presin ekskluzivisht vetëm për juve. Qëndroni me programet speciale të televizionit Pronja. Ky është vetëm fillimi I këtij viti. E ju dëshirojmë nga zemra më të mirat e mundshme. Gëzuar! Pro 1, Home of Entertainment.